Ke i fail e s'është. Jo, s'është banal, besom, kur të tham ti që jo është që kjo, ke mu befasu. Unë e di që me veti e ki. Jo, tyve. Vallaj mirë. I ka i tje? I Drenasit. I Drenasit. Arsyeja pse ka ardhur në Prishtinë? Vallaj veç dula për qef, po ta qef me Sa dalë sot, vjeçar je? dita mirë. 22. Emri? Arjanet. Arjanet. Arjanet, unë e kam një pyetje. Më ke pa mu? Po, Okej. shpesh bile më del kështu në TikTok. Okej. Arjanet, unë i kam pyetje pak si me spec. Mund është me thirrë edhe shokin, nëse don apo don minimu, s'po don. Arjanet, ngam. A, pyetja jeme sot është kjo, a më ngoj mirë? Jo me sharru, Arjanet. A, prej langit krijohet, në lang kthehet. Po po pa e shti ngojsën e diktar. Është ushqim diçka? O, jo. Është lang prej langit. Ke i fail e s'është. Jo, s'është banal, besom, kur të tham ti që jo është që kjo, ke mu befasu. Vallaj, Del te mas kamerës edhe kallzoj, nëse do minimu. Vallaj s'po di. Arjanet, menojmë unë e di që ti e di. E ki marak? Po, a është me hanë, është ushqim Po diçka. ka njerë e hanë, dikosh. Mos e kështu maz, Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. nuk e di vëllai, hajde të S'është është pak, s'është mos. Sot ti u shku menja kërkon vëllai, ma Unë e di që Arjanet e din. po nashta Kur e të di. thom e Po, din, unë e di. Më të kontrollun, unë e di që me veti e ki. jo tyve. Tregom. Qëre. Qëre, son e kam gjep. Qa kush është? A bomboni. Që mere. Faleminderit. Ta o zemrën, mere shtin e ngoj, zemrën mos e kec, Faleminderit shumë. se Jo, është shumë i mirë. Ta o zemrën. E, çfarë do të na thënë njerëzit tjerë, hajdi me neve.